Një lloj emocione. Mendoj që gabimi edhe te Belgjika është nuk po starton me lojtar të ri, po starton me gardën e vjetër të theme, ku edhe Belgjika është kombëtarja e cila ka moshën mesatare më të vjetër të ekipit me 30.5, ku realisht ai në bankën rezervë ka lojtarët me cilët mundet me startu. Edhe ndoshta i kishin sill një lloj freskie Belgjikës edhe me zhvillu një paraqitje më të mirë. Rasti konkret, unë kur e përmenda De Bruynën, mundem me shlirë me përmend edhe Hazardin. Unë jam madrilene, po edhe kom pas dëshirë Hazardin me tregu një paraqitje të mirë që me pas një vetbesim, kur edhe kur kthehet në Real, me qenë më i mirë edhe si një lloj lideri për faktin se tash edhe lëndimi Benzemas nuk po dihet se sa ka me zhat, kështu që kishim shumë mund mbështet në Hazardin. Mirë, po Hazardin në këto dy paraqitje ka lënë shumë për të dëshiruar. Që realisht. Do të shpërzani në Hazardin? Jo, këto na shtak kish shumë me qenë një pikë shpresë realisht. Okej, okay. Hazardi ka përfunduar. Po, e di e dhone, po... Ato e di e dhone, po një lej shpresa. Qish peshone, s'ka mbet mu... Po, jo, qish peshone, peshone mire. Esh me shkuen dille me lypë një Hazard për pjesë. Jo, ti s'ki nevoj, si ti Barcelonës ki plotate. Ti ki plotate. Ti s'ki problem, vesh. Mi avru një për pjesë, da shtë apërit. S'ki problem, vesh. Nëse analizujmë kjo Belgjika... Mă ne mă cunoaște frecșme cu Croatia.